që i skenimi është bërë për shkak që ka konflikte me ish bashkëshortin e saj. Cilat janë marrëdhëniet e klientes suaj me ish bashkëshortin? Ka pasur konflikte? Konflikte ka pasur, por që prej vitit 2018 me vendim të gjykatës së shkallës parë, ata janë divorcuar nga njëri tjetri dhe Alda Klosi ka nën kujdesarinë e saj dy fëmijë të mitur dhe tashmë edhe nënën tërësisht të verbër, për cilën nuk e dim se kush do të kujdeset. Pasi Alda Klosi nuk ka asnjë të afër në këtu. Avokat, a përmend Rozeta Dobi, duke qenë se ju jeni avokati i çështjes, a përmend zyrtar apo ish zyrtar në dëshminë e saj, të cilët si persona të mundshëm që mund t'i kenë dhënë këto para Alda Klosit? Nuk pyetje tjetër. Avokat, përmend apo jo ish zyrtar avokat? Rozeta Dobi që thotë kam gjetur euro në kuti në banesat ku ka jetuar klientja juaj. A qëndron kjo thënia saj dhe momentalisht si është gjenda shëndetësore Alda Klosi? Ju thash që deklarimet e dhëna nga shtetasia Rozeta Dobi janë deklarimet tërësisht të pavërtetë. Mos u habisni që në ditët në vijim, në rast se ajo nuk do të marrë atë çfarë pretendon nga ky hetim, pra të paktën të lehtësoj pozitën e saj dhe të shpëtoj djalin. Në rast se nuk do ta ketë të gjë, dyshoj shumë që ajo mund të ketë një deklarim tjetër të një natyre që sa i takon gjendjes shëndetësore apo? Ajo është e sëmur nën kontrollin edhe surejim në mjekve, mollësit besoj që ata janë më kompetentë. Shëndrimi i saj, kush ka qenë shëndrimi Alda Klosi ditën e sotme në fakt, sepse u bë dhe një seancë aty për verifikim? Jo, nuk pati verifikim, në seancën në spital thjesht u konstatua gjendja e saj shëndetësore, ku gjykata e patë pamundur për ta vazhduar gjykimin ato kushte dhe u kthyem në sallë për të zhvilluar gjyqin. Po. I kemi kërkuar, sepse prokuroria tashmë po fillon të verifikoj të gjithë vërtetësinë e deklarimit të saj. Prokuroria tani po kryen veprimet. Pra prokuroria më përpara arrestoi dhe tani po kryen veprimet. Dhe në rast se këto deklarime të dhëna prej saj nga prokuroria do të verifikohen si të pavërteta, atëherë çfarë do të bëhet me çështjen? Sepse prokuroria po përdor si thëmbër të akilit për të çështjen deklarimin e saj shtetas. Dhe kjo i ka të gjitha gjasat që një njeri që fillimisht mohon, pastaj pranon, pastaj jep një deklarim tjetër, pastaj një tjetër, i ka të gjitha mundësitë që në një moment caktuar mund të thotë, sepse në fund fundit është e pandehur dhe i pandehuri nuk mban përgjegjësi për ato çfarë deklaron gjatë fazës së hetimit, pra nuk ka përgjegjësi penale. Në këto kushte ajo mund të ketë edhe një deklarim të mëvonshëm të natyrës. Informacion avokat se çfarë a keni informacion avokat se çfarë ka kërku i ka dhënë në këmbim prokuroria Rozeta Dobit? Prokuroria është në kuadër të marrëveshjes së lidhur? Nuk të dëgjova. Mes prokurorisë së Tiranës dhe Rozeta Dobit ka një marrëveshje bashkëpunimi, paktën kështu thuhet në pamje të parë. Jo, të lutem, më lërë ta mbaroj fjalinë dhe pastaj nuk po flas për status pendues, po flas një marrëveshje bashkëpunimi që ka dëshmuar. A keni gjë ju i denë ose u thanë seancë se çfarë përfiton Rozeta Dobi në këmbim të deklarimeve të dhëna? Në qoftë se ka një deklarim, e them edhe një herë, në qoftë se ka një marrëveshje të tillë do ishte shumë e shkëlqyer. Një deklarim. Proja jo ato çfarë i interesojnë në organit e hetimit do të ishte, nuk besoj që prokuroria do të bjerë në këtë. Do të dalim sërish avokate zyrtare dhe ish zyrtare, ta përmend emrat të tjerë përveç Alda Klosit, Rozeta Dobi në dëshminë e saj? Nuk u përmend asnjë emër gjatë gjykimit. Pikërisht atë ditë, në datën 15-12, dhe ju ka kërkuar, ju lutem, dhe ka kërkuar me njëherë që të rikthehet në komisariatin e policisë, sepse deklarimin Alda Klosi e ka bërë në komisariatin e policisë. Parat kanë shkuar tek Alda Klosi në datën 3-10, ditën që nusja Xhaxhaj dhe Xhaxhaj i ndjerë u nisën për në Amerikë. Natyrisht do t'i dërgonte si pas sistemit bankar, sepse ishin para, nuk i kam bajtur ajo dhe njëherë. Po ju them, në datën, ju lutem, janë disa ditë sepse po pritej që të gjendej mënyra për t'u transferuar dhe ajo që është me rëndësishme atje në Amerikë të afërmi dhe saj po punoni nëse do t'kishte mundësi për t'u siguruar, për t'u gjetur një siguracion për mbuluar shpenzimet shëndetësore. Cila mënyrë, për çfarë? Po, personi që është, pa tjetër, personi pronari i lishëm i këtyre parave, mund t'i dërgonte në adresën që mund të jepe nga anë e tyre. Avokati... Aty gjithashtu janë denoncuar dhe unë i bëllarës, për të fjallë për të
Pra janë 30.000 dolar të cilët janë lënë nga të afërmin, nga nusja Xhaxhaj dhe Xhaxhaj, të lënë këtyre për nevojët e arredimit të një shtëpie që kanë blerë në Tiranë. Janë pyetur ata? Jo, nuk janë pyetur, jo, nuk janë pyetur, sepse nuk janë këtu. Avokate ka pranuar që në kallëzimin e parë që ka bërë në polici Alda Kljosi se i kanë humbur bijuterit, sepse po, ka po, patur po. Artikulime që fillimisht ka denoncuar vetëm bijuterit, por edhe para feruar që në rastin e parë. Më lejoni të sqaroj që në momentin e parë që ajo ka mbritur në shtëpi dhe ka parë që banesa e saj ishte vjedhur, natyrisht i të njoftuar dhe organet e policisë të cilat kishin mbritur dhe po bënin veprimet e para hetimore. Në këto raste natyrisht organet e policisë duke bërë detyrën e tyre nuk lejojnë askënd as të prek, as të lëviz asgjë nga vendi i ngjarjes, sepse shtëpia e saj në atë moment u konsiderua një vend ngjarje. Dhe natyrisht që nuk lë njerëj as të prekësh dhe as të verifikosh gjë. Ajo ka konstatuar nga hapja e sirtareve të orendive që kishte në shtëpi që mungonin disa sende siç mund të ishin bijuterit apo disa parat të cilat i kishte në xhepat e sendeve të saj personale. Dhe në deklarimin e parë është pohuar pikërisht ky fakt. Dhe ky deklarim është bërë në komisariatin 2. Në komisariatin 2, në momentin që është marrë ky deklarim, është ka sqaruar për çfarë është pyetur. Pasi ka ardhur në shtëpi, ka parë që kasaforta e saj mungonte. Dhe duke qenë se mungonte, ka komunikuar me oficerët e policisë, duke u thënë që kam dhe diçka tjetër për të thënë. Për para arrestimit të dobit? Pa disu, në datën 15. Pra ditën që ka ndodhur ngjarja. Dhe ata i kanë thënë nëse ke ndonjë gjë tjetër për të shtuar, e ke mundësinë për ta bërë dhe më vonë. Kaq është konsideruar e mjaftueshme. Ka dyshuar, po, sepse ka thënë që nga çelësat e shtëpisë që ka ajo, na çelësat e një çelës e mbante edhe pastrusja e shtëpisë. Ajo pastronte shtëpinë një herë në javë, nuk mund të ishte një person i besuar, do ishte tërësisht naive dhe më vjen keq se si prokuroria beson që Alda Kljosi 500.000 euro ja ka dhënë një personi tërësisht panjohur duke i thënë mi mbaj çik në shtëpi. Kjo është e pabesueshme. Është prokurori nëse ka një person 500.000 euro, e pyetën gjatë seancës nëse ka një version apo një hetim apo dyshime se kujt janë këto para. Prokuroria përdor si deklarim të artë, po themi, në këtë proces, vetëm atë që fartot Rozeta Dobi.